Donnyeher. Donnyeher, jam si gjam i thyër, i bërë copa copa, e zdi cila cop ki jam. Rezja e djelit nga perëndimi këthyër, dhe lindja e ftoht kalkan. Donnyeher, jam si një pyll i rralluar, që ke zili të shikosh dy pemë bashk, fletët e rana si balët e zbuluar, që i puth djeli, era e shiu jasht. Në njëherë jam si një lumi turbul, që zdi që farmban brënda vetes, mendimet më gumëzhin si brumbul, dhe syt si njajnë vetë vetes. Në njëherë jam si një hën e padal, errësira më duhet e më do. Më duhet edhe kjo erë e marë që veten time më mos ta njoh. Në njëherë jam si asnjëherë, buzqesh e qaj një herazi. Në mes dukem si prerë dhe e si dherazi. Do njëherë, e ndo njëherë, jam gjithmonë jashtë toksor, portretin e nxjerrë në derë, që të më shikojnë njerëzit me zorë.